Haradina i refuzon takimin me Ramën, më ka paditur nuk ka logjik të takohem me të. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradina i ka refuzuar takimin me kryeministrin Edi Rama, i cili ndodhet për një vizitë në Prishtinë. Ka qenë vet Haradina që ka treguar se pse ka refuzuar takimin kokë më kokë me liderin shqiptar, ndërsa theksoi se nuk do të kishte logjik që ata të takoheshin në një kohë ku Rama e ka paditur në gjykat. Është e pamundur me u takue i padituri me paditsin. Kjo s'ka kurfar logjike. Nuk ndihe mirë që si i paditur të takoje me as kënd e as me zotin Edi Rama, ka thënë ai. Haradina i thotë se me Ramën tashmë ka një konflikt ligjor në aspektin paditës dhe i paditur. Nuk ka mundësi që në këtë rast të bëj lëshime, deklaroi ndër të tjera Ramush Haradina. Thank you.